Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në e djelë, në pa filtra, në ekranin e Top Channel. Në këtë të djelë shumë interesante dhe më interesante ju a bëjmë ne me gjithë programacionin e të djelës që do të vijoj deri rreth orës 19:30. Imi në pa filtra në rubrikën televizive ka shumë të dashur për ju vetëm në dy episodet e para, ku edhe sot do të surprizojmë me njerëz që guxojnë, aplikojnë dhe bëjnë pjesë të televizionit të rësisht pa filtra, me histori motivuese, me dëshirat e tyre, me hallet e tyre, me kërkesat e tyre, dhe vlen për të theksuar që aplikimet në pa filtra vazhdojnë ende të jenë të hapura, dhe sigurisht kjo është vetëm faza e parë e programit. Shumë shpejt një tjetër fazë shumë interesante do të prezantohet në pa filtra, ndaj unë nuk marë më shumë kohë televizive për të prezentuar me njëherë me shumë duar të rokitje Shqipe Hysenaj, Artan Trebicka, Eriola Doçi dhe Francesca Murati. Po si jeni? Unë ndjem shumë mirë, Ronaldo, faleminderit. Profesor, ti si je? Ndjem shumë mirë nga rasti i kaluar, që ishte një rast vërtet jashtëzakonshëm, ai djali me drogë që dha një mesazh të jashtëzakonshëm për gjithë trinjtë që merren me drogë. Dhe që heqin dorë. Pra, që heqin dorë. Që heqin dorë është shumë e rëndësishme për ta theksuar. Rasti i Arbrit ka pasur një angazhim të gjithë shqiptarëve në platforma sociale. Eriola, ti si je? Un jam me dy gjendje humori ose ndryshe mood. Që quhet. Binjak, mo? Fillimisht jam e lumtur për suksesin që ka patur në dy episodet, dhe e dyta, si që të regon edhe luku im, jam në gjendjezie për karikaturën e famshme të Francesc. Francesc, e bukur si gjithmonë, si e ti? Mirë, Eriolës vazhdon qesh me këtë situatë. Dëgjo, mos të fokusohemi aty, moderatori jam unë dhe më lëtanis. Së shumë dojnë gjë për të qeshur, Eriolës gjithësit i të regon vetën tënde, këshu që okej. Franc, më lejo ta nisun emisionin, si që dim pra të gjithë, në episode në kaluar, një rast jo i parë televiziv, ndodhi në pa filtra, nuk kam nevoj ti rikthehem ati rastit, por do doja që për para se tjepje komentet e tua, nisur edhe pak se qëfar folim në prapa sken, të më dëgjoj tjerë në fund dhe pas taj të më komentosh. Si fillimisht, një surprizë e vogël kam bëritur për ty në redaksin e pa filtra, eja, Faleminderit. Një buqet me lule dhe nëse më ndihmon ta tregojmë nga kamera, një piktur fiks si ti je, copa e yllit. Dhe me sa lexosh nga i njëjti djalë që bëri karikaturën. Dhe përveç saj, Franc, ka një letër ku thotë: qëllimi i një artisti është të shkaktoj debat me artin e tij, por asnjëherë të lëndoj njerëz. Dhe aq më tepër njerëz me mirësi si ju, Francesca. Më vjen keq nëse jeni lënduar, kërkoj ndjesë për qafime Sildi Mateli. Është konkurrenti i episodit të kaluar. Ne në Shqipëri kemi një shprehje shumë të bukur që koka e falur nuk pritet. Kështu që uroj ta kesh pritur mirë. Falja është hynore. Besoj kjo është fjala e duhur, po është hynore. Kështu që fiksit e ti, koka e falur nuk pritet. Më vjen keq që ka dashur kaq shumë kohë dhe kaq shumë reagime për djalin të bënte, të kërkonte ndjesë dhe jo atë ditë në studio që i dham shumë shanse, por shpresoj që këtë talentin që ai ka për art, ta përdori pikërisht të bëj art dhe gjëra të bukura dhe jo të dali në për programe duke bërë gjëra të tilla, sepse mund të ndezi një reagim momentale, po ama imazhin e tij dhe artin e atij dëmtohet, sepse këto janë gjërat e bukura dhe këto duhet të promovojmë. Një përqafim nëse jep nga ekrani do ishte shumë bukur, sepse parimet e mia që në kryetherës televizion ka qenë e vërteta dhe duke respektuar të vërtetën e gjithë secilit, pavarësisht si është ajo, ndaj kemi sjell edhe pa filtra. Faleminderit që jeni gjithë në program. Vijoj me një herë me pa filtra me një personazh shumë të veçantë për ta hapur emisionin sot. Kështu që me një duar trokitje të fortë, ftojmë personazhin e parë. Të ftoj të ulesh e dashur. Hello. Si e ti? Mirë. Si të duken këta? Jeni shumë të bukur, mua ju dua të gjithëve. Në fakt, më e bukur këtu je ti se sa ne.
shumë e këndshme si vajzë. Emri? Ndërët shumë. Unë që ma mes, jam 12 vjeqe. Jam shumë familjare me këtë skenë, sepse kjo ka qenë skena e parë që unë kam frekur që në moshën 8 vjeqe. Okay. Kush është supportu si jo të sot? Mami. Çfarë do na tregosh sot? Në gjë të bukur. Më të bukur se sa pamja jote. Faleminderit shumë. Unë sot do të këndoj këngën Traitor nga Olivia Rodrigo. Është një nga këngët e mia të preferuara. E dëgjoj çdo mëngjes përpara se të shkoj në shkollë dhe doja edhe që të përmendja se disa nga kompeticionet që unë kam marr pjesë, okay, më të fundit janë si Festivali Kombëtar i Fëmijëve, Festivali Shkodrës, edicioni 62, ku shpalla dhe fituese e çmimit të parë. Okej. Okay. Do të thënë, do na këndoj një vajzë live pa muzikë, pa gjë. Do të thënë unë sot do dëgjoj vetëm zërin tënd, zero muzikë, kam zero. Kam një pyetje të lutem. Një vajzë kaq e vogël, dhe kaq e guximshme, dhe do më thënë, ka, ne jemi ndosha 2 fish, 3 fish të moshës tënde dhe kur dalim në një skenë të tillë, kemi emocione, kemi frikë, kemi mbase dhe komplekse dhe ti po na vjen këtu sot, pa komplekse fare, ka që qindër dhe ka që qetë, nga të vjen gjithë kjo frymëzimi dhe qetësia që ti ke në skenë? Tani, është e pa diskutueshme që dhe unë kam emocione, por besoj se jam mësuar që... Më përpara, duke po, qenë se ke pas qenë në për emisione, po Francesca Haroj ta dëgjon të këtë? Jo, e dëgjon okay. Shqipe, po thjesht doja të dëgjoj nga vajza, mos e pa analizo situatë. Dëgjon. Si e testojmë në thonjë zane a mesin sot. Unë faktikisht, Ronaldo, dua të dëgjoj vetëm zërën e gocës. Pa muzik? Pa muzik, unë ja thashe, dhe më përpara, duke qenë se është talent, okay. Unë mendoj që ky talent duhet të shfaqur pa muzik. A kapel. Për mendimin tim. Po, patjetër. Po, patjetër. Thjesht dua të dëgjoj zërin e saj të pastër. Skena është e gjitha jotja, pra siç e thash, shipja të ftoj në mes të skenës, un po ulem aty. Faleminderit. Na surprizo. Wrong guilty I sent little white lies, yeah, played dumb but I always knew that you talked to her and maybe did even worse. I kept quiet so I could keep you. And ain't it funny? All the twisted games, all the questions you used to avoid. And ain't it funny? Remember I brought her up and you told me I was paranoid. You betrayed me and I know that you'll never feel sorry for the way I hurt. Yeah, you talked to her when we were together, loved you at your worst, but that didn't matter. It took you 2 weeks to go off and date her. Guess you didn't cheat, but you're still a traitor.